Qendra e monitorimit të trafikut rrugor do të mbuloj 200 km në fazën e saj të parë. Gjatë inspektimit të kantierit ku pëndërtohet kjo qendër kontroli, Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku zbuloj disa detaje më shumë nga projekti. Në fazën e parë, ne do të mbulojmë 200 km. 200 km të cilat do të jenë të vendosura, pra gjitha pajisjet tona, sensorët, kamerat e gjithçka tjetër, do jenë të vendosura pikërisht në akset kryesore. Ta quajmë këto dhe si një fazë pilotimi. Pastaj me synimin për të arritur 3600 km, ndoshta edhe më shumë. Belluku theksoi se qendra përveç trafiku do të shërbejë edhe për kontrollet të tjera nga ana e policisë së shtetit. Është shumë e rëndësishme pra për të thënë që përveç faktit se do të shërbej për kontrollin e trafikut, për flukset, për parashikimet se nga duhet shkojnë këto flukse trafiku, nga ana tjetër, duke qenë se policia e shtetit do të jetë vendosur në të njëjtën e sallamën, do të ketë mundësinë që të kontrollojë dhe të monitorojë, duke e përdorur kështu këtë sallë të menaxhimit të trafikut për çështjet e sigurisë kombëtare, që është shumë e rëndësishme dhe unë besoj që Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit janë duke trajnuar në këtë momente edhe personat e duhur që do jenë pjesë e projektit. Nga qendra do të dalin raporte të her pashershme. Se do kemi dhe një analizë ditore, javore, mujore, që do të tregoj flukset e trafikut, ku janë ato rrugë të cilat duhen monitoruar më shumë, ku kemi pikat e zeza apo jo, që ne pavarësisht se i kemi hequr disa prej tyre, kemi arritur që me projektin e bankës botërore disa nga pikat nuk ekzistojnë më, ato pika spotet zeza që krijonin të gjithë problematikën e aksidenteve apo incidenteve që ndodhin. 6 agjenci ligjzbatuese dhe kritike do të jenë pjesë e kësaj qendre, punimet e së cilës tashmë janë kryer deri në 26%.